Jemi rikthyer tashmë në studio, kemi ndjekur kandidatin për kreun e Partisë Demokratike, Fatbart Kadili, në këtë konferencë për shtyp dhe më është bashkuar në këtë momente, Vjoldi Dana, ishte ekspert për ekonominë. Do të ndalim, do të flasim pikërisht për situatën ku gjendet vendi ynë. Përshëndetje, mirëserdhe, Danaj. Në fakt, ku jemi në aspektin ekonomisë? Sepse në rast se dëgjon autoritetet, duket sikur e gjithë shpresa është tek turizmi kësaj vere. Çështja vërteta, nëse ne do fokusoheshim vetëm te turizmi, atëherë do thotë që nuk kuptojmë asgjë nga ekonomia, sepse do thotë që ekonomia shqiptare nuk ka vetëm një pilastër, një kolonë kryesore. Në këtë moment për të përgjigjur se ku jemi, ne jemi në një situatë mjaft të rëndë ekonomike. Dhe kjo duket që nga disa faktorë, qoftë rritja e papunësisë, qoftë ulja e konsumit, qoftë emigrimit e skajshëm, sidomos i të rinjve që kërkojnë të largohen, por qoftë edhe fenomeni i vitit fundit, sidomos për sa i përket fajdeve. Jemi rikthyer te pjesa e fajdexhinjve. Fajdet në ç'kuptim? Si ta? Fajde në kuptim që njerëzit që nuk kanë mundësi, nuk kanë akses që të hyjnë në sistemin bankar për të marrë kredi, qoftë edhe kredit minimale më të vogla të mundshme, shkojnë tek individët privat që kanë kapacitet ekonomik, kanë likuiditet dhe marrin borx hua me një interes, taks interesi shumë më të lartë në krahasim me sistemin bankar. Por duke qenë se nuk u kërkohen disa kushte dhe disa dokumentacione siç mund të kërkohet ose disa rregulla strikte siç mund të kërkohet në sistemin bankar, fajdet duken si alternativa më e mirë. Por ama në çdo vend ku ekzistojnë fajdet, ku pjesa më e madhe e personave, familjeve që shkojnë të marrin kredi, shkojnë pikërisht në këtë tregun e zi, është një indikator i një krize vërtet të rëndë ekonomike, dhe gjatë tjetër që tregon krizën është akoma listat e borxheve që kanë nëpër dyqane ose nëpër markete familjet. Duke parë të gjithë situatën, të gjithë këta faktorë, ne dalim në rezultatin që Shqipëria ndodhet në moment shumë më të vështirë në krahasim me vendet e tjera të situatës ekonomike. A kemi një raport ne të shdrejt thellësisht, nëse mund ta konsideroj të tillë, mes asaj që konsiderohet si ekonomia reale, pra ekonomia e familjeve, ekonomia e xhepit të qytetarëve dhe makroekonomia ose ekonomia e vendit në tërësi? Ne jemi totalisht të zhbalancuar në ndërmjet këtyre dy realiteteve. Nëse ne do fokusohemi tek ekonomia reale, do të shikojmë që është ajo vërtet që ka më shumë problem. Nëse ne do të shikojmë pasaj për pjesën në thonjza filozofike ose financiare, pra këto politikat makroekonomike që bëhen me parashikime, do na duket sikur jemi një vend evropian me një rritje goxha të mirë ekonomike, por të dyja nuk mund të përputhen, sepse ajo që ka më interes dhe që është reale, që mund të preket, është ekonomia që ndikon në mirëqenjen në mënyrë të drejtë për drejtë të qytetarëve. Ne sot që flasim si shtet, asnjëherë nuk kemi arritur ndër vite, jo vetëm këto vitet e fundit, por asnjëherë ndër vite që të kemi politika të qarta që të jenë pikërisht të lidhura me ekonominë reale. Çdo politikë që ne bëjmë, pjesa më e madhe e tyre bëhet thjesht në tavolinë me disa përllogaritje në letër, pa pasur një studim real dhe konkret të ekonomistë reale në teren. Nëse ne do të shikojmë, të gjitha modelet ekonomike, nëse mund t'i quajmë modele, janë thjesht të kopjuara nga disa vende të cilat kërkojnë të implementohen në Shqipëri dhe dali të pasuksesshme, nuk rezultojnë. Sepse? Nuk përshtaten me çfarë? Nuk përshtaten radhë parë me kulturën e vendit tonë, nuk përshtaten me faktorët ekonomik që ne kemi, dhe gjatë jetën nuk përshtatet dhe me tregun që ne kemi. Ne jemi një treg shumë i vogël, nuk mund të implementojmë strategji që janë të bëra enkas për tregje më të mëdhaja dhe vende më të zhvilluara, ku dhe kultura e punës ose dhe kultura e konsumit të shumë herë më ndryshe se jona. Ajo që ne kemi nevoj sot, kemi nevoj për një strategji të fragmentizuar. Çfarë do të thotë? Duhet të dilet në teren dhe të studiohet rajon më rajon ose zonë më zonë në Shqipëri, dhe atje të shikohet kush janë faktorët që mund të ndikojnë tek këto zona specifike. Se jo të gjithë faktorët mund të ndikojnë në mënyrë të barabartë të gjitha zonat. Në kuptimin e selektimit të sektorëve ku duhet të investohet ose ku duhet të jepet mbështetja? Pikërisht kjo. Kemi disa zona ku është turizmi prioritet dhe atje duhet të bëhen pikërisht strategji për zhvillimin e turizmit. Kemi disa zona të tjera ku mund të jetë bujqësia, blegtoria apo mund të jetë edhe tregtia ose peshkimi. Në ato zona pikërisht duhet të investohet në këto sektor ose në këta faktor, në këto indikatorë që e ndihmojnë ekonominë e asaj zone specifike. Nuk mund të bëjmë një strategji, pavarësisht se ne nuk kemi pasur asnjëherë strategji makroekonomike që do të thotë një shtet i bën këtë strategji për 10, 15 ose 20 vite dhe tutje.
Strategjit tona janë për periudha shumë afatshkurtra dhe kryesisht deri më sot kemi parë strategji për kredo politike, por që rëndojnë në ekonominë kombëtare, sepse strategjit të pastuduara dhe me periudha afatshkurtër mund të japin atë moment një feedback pozitiv të ekonomisë, një rikthim pozitiv, por afatgjatë ajo vetëm thjesht e dëmton. Kështu që të rësinë e saj ekonomia shqiptare nuk është akoma e stabilizuar. Okej. Okay. Në rastin e flasim për politika ekonomike që ndjekim. Në gjithë vite kemi të gjuar afrimin me standardet e bashkimit europian, bërjen e ligjeve, përdorimin e instrumentave, gjithmonë duke u krahasuar me standardet e bashkimit europian. Pse themi që Shqipëria do duhet të ketë një implementim ndoshta ndryshe për hir të kulturës, traditës dhe çfarë? Pra, ku qëndron diferenca në Shqipëri krahasuar qoftë edhe me vendet e tjera të rajonit, për të bërë jo vetëm më nxitës për zhvillimin e ekonomisë dhe biznesit vendas, apo edhe të biznesit të vogël, sepse duket se kemi një fokus shumë të madh për shkak të shumë familjeve që jetojnë me të, por edhe më atraktiv le të themi për investitorët e huaj. Atëherë, të gjitha ligjet që ne kemi bërë deri më sot në Shqipëri janë shumë të bukura si ligje, janë brenda të gjitha standardeve europiane, por ama janë ligje që nuk shoqërohen me një infrastrukturë, që ato ligje të aplikohen, duhet e gjithë infrastruktura mbrapa si që të shoqëroj. Që do të thotë, nëse ne bëjmë një ligj për bujqësinë, nga ana tjetër ne duhet të vendosim në kushte të gjithë fermerët që të kenë mundësi që atë ligj të respektojnë dhe të qëndrojnë strikt. Nëse flasim për rimbursimin, bëhet ligji që do i rimbursohet karburanti ose shpenzimet e mbjelljes, por ama nga ana tjetër, burokracia që ka ose dokumentacionet e nevojshme janë kaq shumë të mëdhaja sa që vetë buqit ose fermerët rrezikojnë që të tërhiqen. Pra, ka një situatë të tillë që ekziston ligji, por nuk ka dhe interes, nuk motivohen nga shteti që të aplikojnë ose ta respektojnë atë ligj. Nga ana tjetër, ne kemi diku te 75% të bizneseve familjare. Jemi kryesisht një vend ku bizneset familjare mizotrojnë, bizneset e vogla. Atëherë, si mundet që ndër vite, pavarësisht se është kuptuar ose shpresoj të jetë kuptuar, që tatim fitimi u shequr disa bizneseve dhe shumë mirë që u shequr, por ama gjithë këto vite që këto biznese janë ngarkuar me këtë tatim fitimi, me këto taksa, si mundet që ne të themi që i kemi bërë ligje dhe mund të funksionojnë kur biznesi është në mbijetes? Pra, ne sot ligjet i bëjmë vetëm thjesht në bazë teorike, nuk ulemi në praktik, nuk kemi grupe të sakta ekspertësh që të dalin në teren të bëjnë një studim, ky ligj që ne po bëjmë. Nuk kemi të angazhuar, se për të patur kemi, apo jo? Dhe të angazhuar, por ama ne kemi dhe mangësi për kapitalin njerëzor. Sepse një pjesë e mirë e kapitalit njerëzor që mund të kenë pasur ose kanë kapacitete për ta bërë këtë lloj pune, përveç se nuk angazhohen dhe përjashtohen nga sistemi, por edhe detyrohen të largohen nga Shqipëria, sepse nuk e shikojnë veten e tyre, nuk e shikojnë të përshtatshëm. Mbetur në këtë kuadër, pra tek shfrytëzimi i kapaciteteve të mira njerëzore, ne u goditëm nga dy fatkeqësi. Tërmeti, që ishte një goditje shumë e rëndë, që kërkon miliona euro për të rimë këmbur. Dhe pandemia, pa dyshim që godit i gjithë botën, por që për një vënd si Shqipëria shumë e rëndë, sepse mbi të gjitha ka sjell mbylljet bizneseve dhe një shifër të papunësie të theksuar. U veprua nga qeveria normalisht, u përdorën ndima edhe nga jashtë, kredit buta, donacioni që për fatë mirë nuk na kanë munguar e tjera si këto. Çështja është, a janë mirë menaxhuar të gjitha këto, pra a jemi ne në rrugën e drejtë të rimëkëmbim vendin, por pa pasojat e tjera? Dhe në mënyrë të drejtë gjithmonë? Atëre, duhet të hapja një parentezi të vogël në këtë pjesë, se vazhdoj akoma sot e kësaj dite dhe nga institucione që thuhet problemi ekonomik ose vështirësia ose brishtësia ekonomike që ne kemi deri më sot, është edhe si pasojë e tërmetit. Tashmë tërmeti ka mbaruar efektet e tij. Nuk mund të përdoret më tërmeti si justifikim për problemet ekonomike. Sepse, ju e thatë shumë mirë, ne patëm fondacione, patëm ndima, pati dhe vetë shteti vendosi në dispozicion disa ndima edhe pse minimale, të cilat nuk janë menaxhuar mirë. Nëse ne sot, pra nga 2019 që ndodhi tërmeti, deri më sot po shkojmë gradualisht një vit e gjysmë rreth 2 vjet dhe kemi akoma projektet e papërfunduara. Kjo tregon një mos menaxhim të saktë. Patëm një bum investimesh përsa i përket fondeve të tërmetit gjatë periudhës parazgjedhore. Dhe kjo krijoi perceptimin si kur po përdoreshin për efekte elektorale. Por në tërsinë e saj, pjesa e menaxhimit të krizës së tërmetit ka lënë shumë për të dëshiruar. Sepse sot që ne flasim mund të jetë përdorur
po thuaj se diku tek 38% e gjitha fondeve që janë marrë. Që në një kohë kaq dy vjeçare dhe me ato kapacitete që ne na erdhën dhe në ndim nga vendet e tjera, ne duhet të kishim përfunduar të gjitha projektet dhe të kishim rimëkëmbur ato zona që ndodhin. Absolutisht që po. Tashmë tërmeti ka kaluar, nuk mund më të diskutohet për tërmetin që krijoi pasojë ekonomike. E vërtetë është që i krijoi, por pasojat ekonomike të tërmetit u mbyllën. Problemi që ato vazhdojnë të ndikojnë akoma nuk është më problemi i tërmetit në vetvete, sesa keq menaxhimi i tyre. Okej. Pandemia. Ka patur një diskutim shumë të madh për pagat e luftës, për fondet, për ndihmat, për kreditë bankare e të tjerë. Fakti që u njoftua se tremujori pari 2021-shit solli një rritje të kreditimit në vend, duke bërë krahasimin gjithmonë me kohën e pandemisë kryesisht, me 2020-ën, u duk sikur gjërat filluan të çliroheshin, apo jo. Më pas, një njoftim të dytë u bë qartë se pjesa më e madhe e kreditëve të marra ishin në Tiranë, pra ishin në kryeqytet dhe nuk ishin lidhje kaq të drejtë për drejtë sa që mendua në momentin e parë. Ku gabua në menaxhimin e pandemisë? Dhe sa vlen argumenti, sepse nuk është thjesht justifikim, që ne kemi një ekonomi të vogël, ne jemi një vend i varfër. Ne jemi një vend i varfër ku pjesa më e madhe e ekonomisë tonë është një ekonomi konsumi, ne nuk jemi një ekonomi prodhuese. Dhe si e tillë, nuk jam shumë dakord që nuk ka qenë aq lehtë menaxhimi pandemisë, sepse dhe vendet e tjera dhe tregjet botërore u ndikuan, por ama unë mendoj se ajo që duhej të bëjmë më mirë nuk ishin vetëm thjesht pagat e luftës që ju dhanë disa një shtresë të popullsisë se pati dhe individu ose familje që nuk patën mundësi ta merrnin këtë pagë. Paga luftës është për mbijetesë, nuk është për zhvillim. Dhe ky është problemi, sepse unë nuk kam qenë asnjëherë dakord që të ishte shteti të derdhte lekë dhe të jepte pagat e luftës. Shteti duhet bënte diçka tjetër, duhet t'u garantonte sipërmarrjeve shqiptare një treg ku ato të kishin mundësi që të tregtonin dhe të rristin deri diku konsumin e brendshëm. Shteti duhet të investonte në ekonominë tonë të brendshme. Pra, duhet i vendoste sipërmarrjet në një pozicion të tillë ku, pavarësisht pandemisë, ato të vazhdonin prodhimin e tyre me kapacitete, ndoshta jo 100%, po diku të 80% e kapaciteteve tyre të prodhimit apo të shërbimit, me qëllim që mos ta ndjenim kaq shumë këtë goditë. Ne jemi një treg i vogël, ju e thatë shumë mirë, që nuk është shumë e nevojshme të bëhen në situata emergjente politika shumë të rënda financiare që t'i mbajnë në kurrizë shteti. Shteti vetëm thjesht për bizneset duhet t'i lehtësonte, mendoj unë, nga pjesa e tatimeve dhe pjesa fiskale, por jo vetëm thjesht t'i shtynte në kohë, sepse nëse marrim 2020-ën ose 2021-shin, bizneset patën humbjet e tyre dhe nuk arkëtuan asgjë, është e kotë që ti si shtetu ashtynë në dy vitet e arshme, sepse atë periudhë ato e patën vakum, e patën bosh, ku do t'i gjejnë të ardhurat për t'i shlyer. Dhe që këtu është hendikapi i parë që bizneset u vendosën në vështirësi. Pjesa tjetër, ne duhet të, sepse krizat në njëherë ekonomike janë edhe mundësi për zhvillim, dhe ne duhet të kapni momentin që t'i motivonim si përmarje të investoni në teknologji dhe në kapitale njërzore. Nuk është asë njëherë kosto t'i investosh në trajnimin e njërzve, por është një rikëthim, është një investim që i bëhet, dhe shteti duhet i favorizon të duke i njohur, qoftë në bilancë si amortizim, gjitha kostot, gjitha investimet që bëheshin në këtë drejtim, duhet të njëheshin si amortizim i këtyre shpezimeve, dhe jo vetëm thjesht si kosto ose si shpezime. Kjo është një investim. Gjatë tjetër, tregu i brendshëm, ne kishim të gjithë legitimitetin që të blokonim, ndoshta të blokonim 100% është e pa mundur, se ne jemi pjesë të institucioneve ndërkombëtare, si CEFTA, ku lejohen, tregtia e lirë është e detyrueshme dhe nuk mund të blokosh, por ama, nëse do favorizoj prodhimi vendas, atëre importe do të kishin më pak impact në këtë pjesë dhe do ishin produktet vendase që do konsumoheshin. Dhe nuk e bërëm këtë politikë. Shumë vendet të rajonit, por edhe të Europës, deri diku vendosën e disa blokada për importet, vetëm thjesht e duhet të kishim konsum të brendshëm për të mbajtur në këmë ekonomi kombëtare. Ne nuk i bërëm këto gjëra. Ka dhe shumë faktor të tjerë që mund të bëshim, po këto janë ato dy ose tre kryesore. Dëgjojmë që jemi një vend i varfër, që kemi një ekonomi të vogël, jemi një treg i vogël e të tjera si këto. Si është e mundur që çmimet e pasurive të paluajshme në Shqipëri janë më të larta, ndoshta në rajon, dhe hynë në kategorinë e çmimeve të larta madje edhe në Europë, gjithmonë duke bërë raportin me të ardhurat dhe me ekonominë e vendit. Dhe kjo nuk ndryshon, madje sa vjen dhe rritet. Si është e mundur që çmimet e produkteve po ashtu tek ne janë të larta dhe fakti që vazhdojnë të qëndrojnë në këtë lloj nivelesh do të thotë që konsum ka. Para disa
ditësh edhe institucionet ndërkombëtare nxorrin një raport, por ndërkohë ne prej vitesh vazhdojmë ta themi që në Shqipëri ka një treg të parasapisët shumë më të lartë nga gjitha vendet e tjera. Absolutisht. E kishte dhënë ekonomist para pak ditësh. Pikërisht. Dhe sektori kryesor ku pastrohen këto parash pikërisht ndërtimi. Pjesa imobiliare gjithmonë pothuajse në të gjitha vendet është përdorur si sektori se ajo lavatriçja e madhe që mund të pastrojnë këto para. Dhe jo pa qëllim, çmimet, sidomos të banesave, janë në një disbalans me realitetin ekonomik, se nëse në realitetin ekonomik, në ekonominë e përditshme, ne kemi të ardhurat mesatare, pra rrogat mesatare që shkojnë diku te 400 euro, dhe të ardhurat për frym për individ, 5.5 dollar, pra jemi në kushtet e mbijetesës në këtë rast, dhe ndërkohë nga ana tjetër, kemi dhe një kosto jetese shumë herë më të lartë se vendet e rajonit, deri diku krahasohemi me vendet e bashkimit evropian. Por ama ndryshe nga vendet e bashkimit evropian që kanë disa të ardhura sa 10 fishi jon, që mund t'i përballojnë qytetarët e këtyre vendeve këto kostot e larta, në Shqipëri është e papërballueshme. Dhe është pikërisht ky, është pastrimi i parasë që vazhdon akoma të jetë në qarkullim, këto parat jo ligjore që vijnë në rrugë jo ligjore, vazhdojnë të jenë në qarkullim dhe mbajnë në këtë lloj niveli të çmimet e imobiliare. Nga ana tjetër, ju e filluat pyetjen, si ka mundësi kemi kaq vite dëgjojmë që jemi një vend i varfër? Ne si vend nuk jemi i varfër në të vërtetë. Ne jemi një vend që ka shumë pasuri. Jemi një vend që mund të menaxhohet në mënyrën më të mirë të mundshme. Ekonomia dhe popullësia. Dhe ekonomia jo. Pasurinë natyrore ne kemi të gjitha. Problemi ekonomisë shfrytëzon. Problemi ekonomisë tonë është sepse ne kemi një përqendrim shumë të lartë të ekonomisë, që do të thotë diku tek 5% e popullsisë zotrojnë 80 ose mos më të ekonomisë kombëtare. Pra, ky gjithë 95% i shoqërisë, pastaj i shoqërisë shqiptare, i bie që të menaxhojmë vetëm atë 20% të ekonomisë. Por jemi, domethënë, të ardhurat tona që kemi në vit si shtet janë diku te 15 miliard. Imagjinoni tani ta ndajmë, çfarë përqendrimi dhe arsyeja pse jemi në këtë situatë pikërisht përqendrimi kaq i lartë. Okej. Okay. Një pyetje të fundit dhe një përgjigje me dy fjali, sepse jemi në limit të minutazhit. Deri pak më parë shihnim si injektim oksigjeni për ekonominë shqiptare Tapin dhe Devollin. Dy investimet e mëdha që na ndihmuan goxha. Çfarë do të ndodhë në të ardhmen? Kjo është pyetja. Kjo kërkon një analizë gjerë, po unë e dua me dy fjali. Me dy fjali, nëse ne nuk do jemi në gjendje të përthithim investimet e tjera, të këtij lloji do vazhdojmë të jemi në një agoni ekonomike. Kemi këtë projektin e gazit që diskutohet të filloj, që do kaloj deri në Kroaci, uroj që edhe ky të japi një oksigjen edhe pse minimal, por nuk mund të bazohet ekonomia një vendi vetëm në projektet spot ose sporadike. Politika duhet të jenë shumë të qarta që ne të përthithim këto lloj investimesh, qoftë politikat financiare dhe mbarova, qoftë dhe luhatit që ne kemi pasur. Çdo 6 muaj ne kemi ndryshuar ligjet fiskale, të cilat nuk japin garanci për investitorët e huaj. Faleminderit. Faleminderit që ishit në studio, faleminderit për bisedën. Isha me Vjol Didanën, ekspert për ekonominë.